Ilir Koçilja, autori vrasjes së Halil Kokës mes ditën e të mërkurës në Durrës, ra në pranga të policisë pa kohë pas ngjarjes. Në dëshminë e dhënë, ai mësohet se ka pranuar krimin duke thënë ndër të tjera se shkak për konfliktin ka qenë gërvishja e një makine, ndërsa shprehur se nuk e dinte që Koka kishte humbur jetën. Sipas autorit, viktima e kishte kërcënuar se do ta briste dhe do ta fuste në bagazh. Ngjarja ndodhi në lagje me numër 4 të qytetit të Durrësit. Viktima, Halil Koka, rezulton i dënuar për armbajtje pa leje, ndërsa autori i ngjarjes për mbajtjen e trafikimit të lëndëve narkotike dhe për ndjekje. Ndërkohë, autori i dyshuar i ngjarjes së rënd, Ilir Koçilja, i cili sipas policisë rezulton me sëmundje të shëndetit mendor dhe është arrestuar në bulevardin Tyra, pranë qendrës së Durrësit, pa kohë pas krimit të rënd.